Një hapi rëndësishëm është hedhur sot nga palët politike me miratimi në parim të draftit për reformën në drejtësi, por ndryshë nga sa e dekleroj një dit më parë për dësi antikushtetues dhe ekstra parlamentar një votim të tjil me votën e sotme. Demokrati Eduard Halimi u kujdes të fekson të faktin se vota pro nuk është për draftin nën për nën, por për tja apur rrug diskutimit të ti dhe për të gjetur kompromis për qështjet politike që ndajnë dy kahet. Votim pro për fillimin e procesit të diskutimit nën për nën të amendamenteve, votim i cili nuk, pro nuk duhet të nënkuptoj dhe votëm pro ndaj e, amendamenteve që kanë të bëjnë me qështjet politike për cilat nuk janë zgjithur akoma. Ndërko për, për kreun e komisionit të posaqëm për reformën në drejtësi, do të punohet për të gjetur zgjidhje, por pa cënuar thelbin e projektit. Sot kemi edhur një hap të mirë, do të tashja për para. Ka opcionet ndryshme për mënyrën se si mundet duhet formatohen insionet e, e reja të sistemi drejsis. Të gjitha këto do të elaborojë në ditët në vijim dhe jam i bindur që shdo kompromis është i mundshëm, për sa që ruan thelbin e këti projekti. I gjithë procesi është ndarë në gjasht kapituj, i pari njës menenet e integrimit, i dyti me gjukatën kushtetuese, së treti me gjysorin, së katërti institucionet e reja, së pesti renditet prokuroria dhe së fundmi, kapituli që lidhet me dispozitat kalimtare dhe vetingu, një datë për fundimi nuk dijet ende. Pas miratimit në parim, ka nartur edhe reagimet e krerve të mazhorancës, Për krye ministrin e dirama, votimi në parimi draftit kushtetues të reformës në drejtësi në ditën e Europës është një hapi madhë për para. Në të njëjtën linjë ka qënë dhe krye parlamentari meta që e cilëson një mesaj të mirë në ditën e Europës të vazhdoj me përkushtim i ratimi dhe i në fundi reformës, shkruan Meta, edhe gjatë takimit me delegacionin danes të Komisionit për qështet e Europiane, Meta e cilësoj reformën në sistemin e drejtësis si kyqe për suksesin e të gjitha reformave të tjera, që janë të nevojshme për forcimin e sundimit të ligjit, luftën kunder korupcionit dhe përthithjen e mëtej për investitorve të huaj në vend.